Një 50 vjeçar u ekzekutua me armëzjarri në rrethana ende të paqarta në orët e mëngjesit të kësaj të hënë në Fier. Viktima është Ahmed Toska, i cili u qellua me plumb në kokë nga një person i maskuar teksa po shoqëronte bashkëshortin e tij për në punë. Ngjarja e rënd ndodhi në lagjen Sheqi i Madh rreth orës 6 të mëngjesit, ndërsa autori u largua me shpejtësi pas krimit. Mësohet se ekzekutori ishte duke ecur në këmbë dhe e ndoqi për disa metra çiftin Toska përpara se të kryente vrasjen. Dëshmitarët rrëfyen momentet e krimit të rënd. Sa hapa portën këtu me një, edhe dëgjova ulërimin e shoqes, si po ulërinte shoqja. E shoqja që aty e pasaj me vrapë erdhi nga kanjosi, duke të shëruajtur nga ato. Autori. E, nga autori shëruajtur fillimisht dhe kur e pa që ai rapë këto, edhe u çuaj shoqja. Edhe po bërtise ma vran, të nuk e pash, po di që kaloj nga kërë rrugicë këteja. Autori. Ahmed Toska njihej nga banorët e lagjes si një person jo problematik. Ai punonte në një pikë karburanti dhe nuk rezulton të ketë pasur precedent penal. Policia sekuestroi më njëherë kamerat e sigurisë të bizneseve pranë vendit të ngjarjes për të bërë të mundur identifikimin dhe kapjen e autorit. Nga ana tjetër, në të gjitha pikat kyçe, në hyrje dhe dalje të qytetit të Fierit, u ngritën postvlloqe të shumta policie.